Në një përpjekje për të forcuar ekonominë e vendit, presidenti amerikan Joe Biden ka prezantuar planin për 2 trilion dollarë për të gjallëruar infrastrukturën e shkatëruar dhe ndryshimet klimaterike. Plani ka për qëllim që t'i vendos Shtetet e Bashkuara në pozita të forta përballë konkurrencës së Kinës, për të cilën Biden tha se së bashku me vendet e tjera po zhvillon një konkurrencë agresive. Plani i Biden parashikon që brenda një harku kohor prej 8 vitesh të riparohen 32.000 kilometra rrugë, 10 ura të një rëndësie kritike dhe 10.000 të vogla. Në planin e Biden parashikohet heqja e tubacioneve të rrezikshme me përmbajtje plumbi në sistemet e ujit, përmirësimin e rrjetit elektrik të vendit, sigurimin e qasjes në internet me shpejtësi të lartë. And we can get it done. Jam i bindur që nëse veprojmë tani, pas 50 vitesh njerëzit do të shohin pas se të thonë, ky ishte momenti që Amerika fitoi të ardhmen. Plani vjen me njëherë pas miratimit nga Kongresi të paketës së ndihmës prej 1.9 trilion dollarësh për lehtësimin e pasojave të koronavirusit. Plani fundit i Biden, njëjtë si ajo e paketës lehtësuese kundër ndikimit të COVID-19, është kundërshtuar nga ligjvënësit republikan, të cilët theksojnë se ky vendim do të dëmtonte punëtorët amerikan, do të ngadalsojë rritjen ekonomike të vendit dhe do t'i bëjë kompanitë amerikane më pak konkurruese në tregun botror.